Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se nuk do të ketë njohje as de facto dhe as de jure të pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Nuk do të jem unë ai që do të nënshkruaj pavarësinë e Kosovës. Nuk ka dorëzim. Ne nuk do të njohim pavarësinë e Kosovës as de facto dhe as de jure, por ne duam paqe me shqiptarët, duam marrëdhënie të mira, tha ai nga qyteza e Vranjës në jug të Serbisë. Vučić tha se shpresonte që deri në fund të vitit të mund të vizitojë Kosovën, raporton Radio Televizioni i Serbisë. Presidenti serb tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka konfirmuar se nuk do ta themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe, sepse nuk është në përputhje me ligjet e Kosovës. Ne po përgatitemi për bisedimet e hënën dhe të martën, dhe pas kësaj do të shkojmë në Ohër. Me besoni se nuk e kam të qartë se për çfarë do të flasim atje, tha ai pas takimit të gjatë të partisë së tij politike, Partisë Progresive Serbe. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak do të vizitojë Beogradin më 13 dhe 14 mars. Lajçak qëndroi në Kosovë më 9 dhe 10 mars. Fillimisht ai takoi presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Pas takimit me Lajçakun, Kurti u shprej gatshëm që më 18 mars në Ohër të nënshkruaj marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë.